Përshëndetje të nderuar teleshikues, sot Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka vazhduar me shpërndarjen e mandateve për deputet kandidatëve në listat e Partisë Demokratike, siç ka bërë më parë edhe me kandidatë të LSI-s. Por nga kjo parti, pra nga Lëvizja Socialiste për Integrim, duket se disa emra të njohur nga publiku i gjerë, si Erisa Xhixho, Sokol Dervisha apo Dërtan Ylli, duke mos paraqitur pranë KQZ-s formularet e dekriminalizimit, do ta refuzojnë mandatin duke qëndruar kështu besnik vendimit politik të partisë së tyre dhe të opozitës në përgjithësi. Po sot, Bernd Borchardt, ambasadori i OSBE-s në Tiranë, Organizata për Siguri dhe Bashkëpunim në Europë, u shpreh se votimi i reformës zgjedhore nga shumica që po krijohet në parlament edhe prej deputetëve të rinj, do të ishte i ligjshëm nga pikpamja juridike, por shtoi se politikisht do të ishte një votim në një parlament ku është vetëm shumica, ndërkohë që OSBE rekomandon dialogun për këtë reformë. Nuk munguan reagimet, nga LSI reagoi nënkryetari i partisë, deri dje kryetari i grupit të saj parlamentar Petrit Vasili, si është dhe i Ftuari i sotëm. Zoti Vasili, përshëndetje, mirë se erdhët në program. Mirë se u gjej, shkënaqësi. A është ambasadori Borchardt i shitur i kryeministit Edi Rama? S'kam asnjë koment për ambasadorin Borchardt. Pse? Kam refuzuar gjithmonë të komentoj ambasadorët, se kam bërë kur, nuk do ta bëj as tani. Çfarë nënkuptoni ju, zoti Vasili, kur shpreheni se kryeministri dhe ca të huaj klientë të tij do të duhet të mbyllin përfundimisht gojën në momentin kur ju citoni raportin pikërisht OSBE Odirit? Kush janë klientë e kryeministrit? Raporti i OSBE Odirit zgjedhjet përfundimtar flas. Jo raporti ndërmjetëm, ai që i vuri Nuk po e pyes zgjedhjet. për raportin, do ta diskutojmë raportin detaje, po pyes për klientët e kryeministrit. Edhe një herë, ky raport për cilin unë citoj nuk dua të insistoj dhe nuk do të iki pyetjes tuaj. Është shumë i qartë sepse ka rëndësi për publikun, sepse edhe ju juve në mënyrë të vërtetë u ka ikur nga memoria se çfarë ka ndodhur, e keni dëgjuar besoj shumë shpesh fabulën që zgjedhjet ishin lira, ndershme, u pranuan, po ç'është problem ka. Ndërkohë që 27 qershor që ju e kujtoni, u kam në cilësinë e kryetarit të LSI-s në atë kohë, i kam konsideruar zgjedhjet më të shëmtuara dhe një herazi është pohuar qartë që LSI dhe Partia Demokratike kanë ngritur qartazi dhe kanë denoncuar, qoftë me fakte dhe me prova, kriminalizimin dhe shitblerjen e votës, jo Partia Socialiste. Dhe ndërkohë, ju keni dëgjuar që nga të huaj të caktuar ka pasur dhe një lloj alibie që po edhe partitë të tjera janë përfshirë dhe në vijim se loja ju keni dëgjuar dhe artikulimet të këtij kryeministrit që qeverisë sot aksidentalisht vendin, i cili është përpjekur të akuzojë të tjerët. Pra, thënë qartë dhe prerë, në raportin zyrtar të OSBE Odirit, partitë që kanë denoncuar shitblerjen e votës dhe kanë depozituar fakte, gjë që është evidentuar raport janë LSI dhe PD. Partia Socialiste ka qenë e lumtura, përfituesja dhe zbatuese e këtij skenari. Ndaj, kushdo ndërkombëtar me emër të përveçëm, s'kam ndërmend të citoj, por që merr përsipër këtë alibi, është vendosur në një pozicion të shëmtuar dhe të inkriminuar. Pse ndodh kjo, ky pozicion i inkriminuar? Është punë e tyre. Besoj që virusi i parave të pista, parave të drogës, atyre parave që cilat blen votat dhe shkatruan dhe futën Shqipërinë në krizën më të thellë politike të pluralizmit, sigurisht si çdo epidemi, ky virus ka infektuar dhe të njerëz që nuk flasin shqip. Po ata që vinë nga Brukseli, sepse ju pak më parë thatë edhe nga disa të tjerë, dhe me siguri nënkuptuat, sepse ata e kanë bërë, delegacioni i Parlamentit Evropian. Ishin 5 eurodeputet, jo të gjithë 7, jo të gjithë të familjes së majt të kryeministrit, kishte edhe nga PPE, të cilët ishin një zëri kundër djegjes mandateve. Pra, ajo që unë dua të kuptoj, mirë ata që ndoshta jetojnë në Shqipëri mund të përzihen nga sistemi, mund të mpleksen nga sistemi, mund të infektohen nga sistemi. Për fat të keq ka ndodhur një gjë, zoti Xhaf. Nuk më fali që ndërpres jo për mungesë mirësjellje. Një problem kritik i Shqipërisë ka qenë që për fat keq Europa në Bruksel informohet nga Europa në Tiranë, Europa në Tiranë apo të tjera institucione ndërkombëtare apo me shtete të caktuara, duke përcjell gjithmonë informacione të cilat janë bërë pis, thash nga për arsye të caktuara nga para të caktuara, kanë bërë që dhe Brukseli që vjen që andej të operojë me të informacione të cilat janë jashtë realitetit, dhe më falni ta përfundoj përgjigjen time, më rikujtoi për fat keq, për shkak të eksperiencës gjatë politike,
më rikujtoi pikërisht mënyrën se si u njojtën zgjedhjet në vitin 96, ju e kujtoni që Europa i njoh ato zgjedhje. Është e gjallë memorien tuaj. Këshilloj njerëzi dhe mbajtjen e zgjedhjeve pushtetit lokal, të cilat u mbajtën tetor, cilat u duart të kenë zgjedhje shumë qeta, komentet se ç'ndodhi mbas tyre, pastaj u akursesi janë kaq të gjalla në mendjen e shqiptarëve dhe në memorien tuaj se s'ka. Kështu që dua të them që besoj që 96-97 ishte një kohë e mirë, moment i mirë për të nxjerrë mësime, riciklimi i këtyre mësimeve të panxjerra, sërish në një moment delikat për Shqipërinë, sigurisht mua më shqetëson, dhe shqiptarët i shqetëson. Dakor. Atëherë si do të bindet faktori ndërkombëtar? Apo nuk e keni fare prioritet? Sinqerisht, ne kemi folur me faktorin ndërkombëtar gjëre gjatë, edhe me delegacionin që erdhi këtu në Tiranë. Për fat të keq, jo tonin, të tyret, shtruam tavolinë fakte objektive të palëvizshme dhe nuk dëgjuam asnjë kundër fakt. U pohuam që Shqipëria ka një krim zgjedhor i cili është në dosje të bëra publike, besoj kaq respekt duhet kemi të gjithë për njëri tjetrin. Ju sigurisht keni pasur këtë gjë për kolegët tuaj të Zërit Amerikës që kanë zbuluar dosjen 339. Tani gjithë shqiptarët dinë që ka një dosje, një sa grimca të saj, cilat janë trodit se janë bërë publike, dhe dosja bllokohet prej 2 vjetësh, sigurisht edhe dosja 184 që ka të bëjë me zgjedhjet në Peshkopi, to dosje nuk zbardhen, nuk ecet, nuk gjykohet, pra krimi elektoral mbërthehet aty. Tani unë pyes si qytetar, njerëzi jam i bindur që kërshërinë tuaj për gazetari e kanë ngacmuar në mënyrë të jashtëzakonshme. Si ka mundësi një dosje kaq e nxehtë, kaq problematike që mbahet në grusht? Ka një krim që trëm pushtetin. Është fare qartë kjo gjë. Ju e dini që atje përgjimet ku dalin aludimet për blerje votash nuk janë thelbi dosjes, sepse dosja përgjon grupin Avdylave në Shjak, ajo ka dalë. Zoti Xhafo, mua nuk më intereson fare se për çfarë qëllimi është bërë. Në cili është thelbi dosjes? Po thelbi është që kjo dosje ka evidentuar që bandat kriminale, pushteti, kanë bashkëpunuar në shitblerjen e votave dhe më mjaftojnë edhe korrektesa e një shteti ligjor do kërkonte patjetër zbardhjen deri në fund kësaj çështje, por aq sa është bërë publike nga kolegët tuaj të Zërit Amerikës, më del dhe më tepron. Mua më mjafton batuta që shkoni merrni parat atij se nuk na dha votën. Ju për korrektesën e pozicionit tuaj si gazetar, jam i bindur që si qytetar mendonin ndryshe, por janë kaq tronditse dhe përpara kësaj nuk mund të dëgjoj unë më asnjë eurodeputet, sepse me drejt kryetari i LSI-s ka pyetur një prej eurodeputetëve. Tha, do të toleroni nëse këto zgjedhje dhe të themi drejtuesët e mëdhenj të shtetit tuaj do zgjidheshin në këtë mënyrë dhe nuk mori përgjigje. Me qartë. T'ju rikthej atëherë tek ajo që ju përmendët sot në daljen përpara mediave, raporti i OSBE-Odirit i 2017-s, për hir të vërtetës është ai paragraf që ju e keni thënë gjatë fushatës. Po një, sepse pak më poshtë kam nënvizuar diçka tjetër, gjatë fushatës pati aludimet të përhapura gjerësisht për blerje votës pas ditës zgjedhjeve, si PD dhe RSI i përsëritën pretendimet e tyre për misionit vëzhgimit të zgjedhjeve të OSBE-Odirit se kishte ndodhur një operacion masiv i përhapur gjerësisht për blerjen e votës. Të dyja këto parti treguan disa raste konkrete, por në mungesë provave të mjaftueshme konkluduese nuk paraqitën ndonjë ankim ligjor kundër rezultateve. Megjithatë, ato ju përmbajtën deklaratës së tyre të palëkundur se shkalla e blerjes votës ishte lidhur me sasi të mëdha parash të vënë në dispozicion nga kultivimi kriminal i drogës. Pra, kjo është zezën e bardhë. Por pak më poshtë tek shënimi numër 58 thot policia tek rendit disa raste konkrete të ndodhura, mori gjithashtu raportime për blerjen e votave ku përfshihen një kandidat i LSI-s në qarkun e Shkodër dhe aktivistë të LSI-s në qarkun Fier. Po te njëjta faqe e raportit, që dhe ju e keni përmendur sot tek flet për përdorimin e burimeve shtetërore, thot shumë bashkëbisedues të misionit vëzhgimit të zgjedhjeve të OSBE-Odirit shprehin shqetësimin për përdorimin e burimeve shtetërore dhe tek fusnota 59 thot MVZ-ja OSBE-Odirit vëzhgoi gjithashtu një miting të LSI-s në Kukës ku morën pjesë punonjës së sektorit publik gjatë orarit punës. Ndërkohë që bëhej fushata, bashkëshorti i një kandidatit të LSI-s në Gjirokastër përdorte subvencionet në bujqësi për të rrequr zgjedhësit. Çfarë dua të them me këtë? A e mohoni ju kategorikisht që Lëvizja Socialiste për Integrim të ketë bler vota? Kryeministri ka quajtur fabrik të blerjes së votave LSI-n, apo të ketë ushtruar
ndikimin e saj në përdorimin e resurseve shtetërore gjatë kohës që keni qenë pushtet? Zoti Xhafo, unë do ta shteroj komentin tim për këtë çështje shumë thjeshtë. Deklarata që unë lexova është e OSBE Odirit. Deklarata përmbledh të gjitha gjetjet dhe konkludon. Jam korrekt? Fuznotat janë shënime të gjetjeve të cilat nuk kanë gjetur verifikimin e tyre përkatës, pasi ju nuk keni asnjë citim që Partia Socialiste është ankuar për shitblerjen e votës. Nuk ekziston në material. Së dyti, dhe kjo shteron çështjen, shpërdorim më të madh të administratës, të shtetit, të sistemit, se sa thirrja publike e Edi Ramës që policia të përfshihet në zgjedhje. Kërkoj ndjes. Ta mbaroj zoti Xhafo që se unë duhet ta ruaj seriozitetin e emisionit tuaj, e kam shumë të rëndësishme këtë gjë. Është e padëgjuar në pluralizëm, njëkohësisht është edhe padëgjuar se si mund të kërkojë ndjes një kryeministër i cili ka xhbër sistemin dhe i ka dhënë sinjalin e plot policisë që ju keni këtë rrugë, keni këtë zgjidhje dhe keni këtë urdhër për të zbatuar. Kjo unë ju sfidoj në kuptimin metaforik të fjalës, as keni përgjetur, nuk e keni gjetur së paku nga ana formale as në ditën më të vështira të Shqipërisë, të pluralizmit shqiptar, një urdhër të tillë apo një prononcim të tillë për policinë nuk është tëm kurrë. Ore, edhe kur është përdorur apo është shpërdoruar, nuk ka nguxuar të artikulojë një fjalë të tillë. Dhe çfarë rezultoi në teren? Në teren ka rezultuar në 2 ditë që policia dhe kriminalët u bën njesh dhe padënushmëria ka qenë ekstreme. Përsa edhe kon aty i lexuat në fuznota, këto kanë qenë disa komedira, të cilat u stisën nga Partia Socialiste dhe u shpenzuan shumë energji për të akuzuar në Shkodër një kandidat i cili bëri një quiz me të satëri që në fund të quizit 3 fituesit merrin një çmim. Kaq ishte gjithë çështja. Ndërsa përsa takon disa çështjeve në Fier, përsa takon Fier, unë kam çuar dhe foto OSBE Odirit dhe zotit Peter Tejer dhe me fotografi ku policia e shtetit, së bashku me njerëzit i shoqëronte ata që ndani qeset me para, për kuriozitetin tuaj, atyre u kam depozituar, kështu që nuk kam në gjë, mund t'ua vë dhe ju, t'ua shoj këshërin, t'ua vë dhe ju në dispozicion ato foto, të cilat janë aty. Dhe u kërkuam, bile një takim hapur që unë kam zhvilluar sekretari LSI me të gjithë ambasadorët të BE-s, u kam tërhequr vëmendjen që ekziston një problem i tillë shumë i madh dhe kërkova që të bënin presionin e tyre për të çliruar, për të pasur zgjedhje të pastra, për të mos i ndyrë këto zgjedhje, mos t'i shkatruar për të mos krijuar një krizë politike. Dhe praktikisht nuk bën absolutisht asgjë. Vide, pati përfaqësues të BE-s në Tiranë, cilët me zgjidh shpritën pa dalë ende rezultati zgjedhjeve të duartokistin me zjarr më shumë se ata vetë që me dhe me do të proklamoheshim më pas si fitues të zgjedhjeve. Me që ju keni përmendur dhe sot edhe këtu po e përmendim raportin e OSBE Odirit që referohet zgjedhjeve 2017. Po ky raport e njëjta faqe koncentron shumë pretendimet tuaja të asaj kohe. Një gjë që e cila ka dalë përmendet dhe sot nga kryeministri është fushata që është bërë asaj kohe, LSI-PD. Në raporti thotë LSI akuzoi PD dhe PS për marrëveshje të fshehtë midis tyre në dëm garuesve të tjerë, duke pretenduar ekzistencën e pjesëve të papublikuara të marrëveshjes politike 18 majit. Besoj që zoti Xhafo, thelbi çështjes është thelbi çështjes është blerja e votës tonë. Jo, thelbi çështjes është një blerje vote e cila ka dhe fakte jo tonat. Ne nuk kemi, unë e kam thënë në konferencën time të shtypit sot, ne nuk kemi prokurori e TOSI. Mund të kemi faktet tonat, mund të mos ishin edhe më të qepurat në botë, sepse nuk është detyra jonë. Boll ishin të tilla që mjaftonin për të kuptoj që si diçka po ndodhte. Prokuroria shqiptare ka vënë dispozicion. Unë them të mbetemi këtu, kjo çështje është vazhdon të qëndrojë mbyllur, bitë nuk hidhet dritë, nuk hedhin dritë ata që kanë një problem. Ka një siklet, ka një vështirësi të madhe, ka një krizë të tmerrshme, sepse ndryshe unë dhe ju do kishim thënë po më të hapet deri në fund. Do insistonim apo jo. Përmbledhin për publikun, pavarësisht animozitetit për plasjeve që kemi pasur në të shkuarën me Partinë Demokratike. Sot ajo që ju mbledh në një front përbashkët është kjo çështje thelbësore, parimore që është vjedhja e votës, e cila është më rëndë se kaq, përfshirja e grupeve kriminale në grabitjen e votës së qytetarëve. Është akoma më rëndë. Shumë e rëndë vjedhja e votës, po përfshirja e grupeve kriminale sipas mendimit tim është dhe sipas mendimit çdo shqiptari është tragjike pastaj. Pastaj do të thotë që nuk votojnë shqiptarët, nuk një qeverisi e legjitime i del nga votat e tyre, po qeverisin kriminalët. Ju e keni parë trajtimin me një dashuri
që është shkon për te çdo imagjinate midis kriminalëve dhe drejtuesve lokal në ato pak gjëra që kanë dalë nga përgjimet. Ka të tjera më të bollshme. Mirë, kalojmë në ndërprerje publicitare dhe rikthehemi më njëherë për të vazhduar për marrëveshjen që Partia Demokratike ka me Lëvizjen Socialiste për Integrim, këtë bashkëpunim edhe në dritën e protestës që do mbahet në datë 16, por dhe gjuhën e shpërsuar të zotit Vasili në raport me kryeministrin për gjitha ato që ndëroni rikthehemi pas pak. Rikthehemi sërish në studiot nderuar teleshikues, pas kësaj ndërprerje jemi me zotin Petrit Vasili, nënkryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim. Folim pjesën e parë për deklaratat e ambasadorit Boshart, jo vetëm të atij, por edhe të ndërkombëtarëve, ku ju thoni se çdo lloj alibie sa ato e vogël që ata përpiqen të japin rezultatit të 2017-s, një rezultat ligjërisht i pranuar, politikisht i pranuar, sot të dritën e fakteve të reja, mbështetur dhe në pretendimet që ju keni pasur dhe që gjen pasurinë në raportin OSBE-dirit përfundimtar për zgjedhjet e 2017-s, ju japin juve të drejtë në këtë betejë që jeni për të zhveshur zgjedhjet nga bashkëpunimi me kriminalët, nga bashkëpunimi. Kam dhe një pyetje që nuk drejtohet juve, por drejtohet metaforikisht. Pse kanë frikë një pjesë, pse kanë këtë drejtë ndërkombëtare që të bëjnë një thirrje shumë të qartë, hapur, siç kanë qenë të drejtë për drejtë për çështje kriminale të tjera, prokurisë shqiptare, qeverisë shqiptare që t'i inkurajoj që këto dosje të cilat janë atje të hapen sa më parë, pse u shket nga goja edhe nuk e thonë. Kemi dëgjuar për shumë ish ambasador dhe amerikanë kanë folur për Lul Berishën, për Shullazët, për njërët shumë të drejtë për drejtë edhe të minjëhershëm. Ja ku është një dosje e cila ka kaluar oqeanin, nuk është më një çështje e vogël. Mos ndoshta veprimi juaj që te kalon çdo lloj perceptimi që ata kanë për funksionimin e institucioneve demokratike shkon përtej. Po kur kanë bërë thirrje për dosje të tjera të kriminalëve ka qenë brenda standardit demokratik, ky është një tejkalim i standardit? Jo, e kam fjalën jo. Shkuar drejt të vërtetës, besoj është standardi më i mirë demokratik. Dakor. Po ideja është zgjedhja që ju keni bërë në betejën tuaj politike është totalisht e paperceptueshme për ta. Të djegësh mandatet, mos marrësh pjesë në parlament. Po cila du bëj një pyetje. Domethënë, mos kjo i është mbi vendosur ose ka shkuar përtej forcës argumentit, përtej thelbit argumentit tuaj? Sepse ishte një vendim logjik, një logjike shumë të ftohtë edhe të hekur. Se kujtoj që dekriminalizimi për shembull ishte betejë parlamentare. Që një logjike tepër të fortë dhe të hekur, të them sërish, pasi e vërteta që varroset dhe që ka të bëjë me mënyrën si ndërtohen parlamentet dhe pushtetet, do të thotë që është bën sistemin, e dërmon sistemin. Sistemi nuk ekziston më themelet e veta. Ky sistem që kemi zgjedhur të rrojmë është sistem demokratik. Ky ndërtohet mbi votën e lirë. Rast se ka dikush që kërkon që nëpërmjet një sistemi demokratik të riciklojë një sistem të shkuarës që është para në viteve 90, është zgjedhja e tij. Ne kemi zgjedhur të mos pajtohemi me këtë çështje, edhe kur shikojmë që kjo e vërtet varroset. Kërkush nuk nga të vendasit pra për përdoruesit, përfituesit që janë qeveria, sigurisht ka interes, por shikojmë që një harres, kjo është në thonjza, një harres e cila është vërtet harres inkriminuese, ku asnjë nga këta që kanë marrë përsipër të japin këshilla që janë ndërkombëtarët, e harrojnë, ndërkohë që kanë qenë shumë konkret edhe për një kriminal të rëndësishëm, por atje në provincë, dhe harrojnë një çështje e cila ka shpartalluar parlamentin shqiptar dhe ka prodhuar një pushtet, i cili është një pushtet i prodhuar në tavolinat e kriminalëve, sa ata kanë bler votat, pasi e kuptoni që 6 mandate ikin këtej dhe shkojnë krahun tjetër ndryshojnë majorancat. Shumë e thjeshtë. Ju, ajo që më ka bërë përshtypje, në fakt duke parë daljet tuaja të fundit publike, statuset tuaja në Facebook ku jeni mjaft aktiv, është numri i lartë i epiteteve të jetë të forta, do thoja, në drejtim të kryeministrit, kam marrë dhe kam renditur vetëm disa trushkullur, budalla. Nuk besoj se u kanë shqetësuar apo ja. Jo, nuk shqetësohem unë, ajo që pyetja do të dalë të pyetja, po janë trushkullur, budalla, frikacak, i smur nga hajdutlëku, shkollpak, gore, sojsëz, rryp. Të them një gjë. Duhet merrni përcaktimet në kohën që kanë lindur. Se ju jeni vetë gazetarë dhe shkruani dhe në kohë të ndryshme. Rryp për shembull është rasti i qëndrojmë tek e fundit. Ky kryeministër deri dhe thot policia ka zbatuar ligjin. Është në rregull çdo gjë. Vetëm Kazani thot për vjen e rastin e Petronit. Në Kazan nuk mërziteni, Kazani jemi në opozita, po jeni edhe ju media, se nuk ka kursyer njëri ai. Nuk ka bërë dallim as nga media juaj. Jeni një Kazani i madh tërë neve. Tani çfarë ti them përveç se trushkullur kur ky vazhdon ky thot këto bullallëqe.
Kjo idiotësira, në të kuptimin e fjalës, ndërkohë që ministri i brendshëm ka kërkuar ndjes. Edhe tha që nuk është policia kjo. Kaloi masë, nuk është pikërisht kjo sjellja e policisë. Tani, ky na thot në Kazan. Tash ministri i është Kazan? Ai sigurisht që nuk e quan Kazan ministrin e tij. Atë është trushkullur. S'mund të thot një gjë të tillë. Kur ai varci i tij, që ka një varc besnik, një besnikëri që ka qenë gati. Me që e përmendët vetë, ishte një reagim i drejtë ai i drejtorit përgjithshëm policisë zotit Veliu për shkarkimin e drejtorit Tiranës? Nuk më duhet reagimi i tij, mua më duhet mbi të gjitha xhape, më duhet as kryeministit, më duhet ajo në radhë parë më duhet që të ndodhi një vepër e pamje shoqërore dhe një pamje publike e një shëmtie të atill, besoj që asnjë nuk do ta imagjinonte. Nuk janë trajtuar me atë egërsi kriminalët, se s'kanë pasur as kuraje të ndeshën me të, dhe keni parë, i kam thënë prapë, dhe kur kam përdorur trushkullur, dhe Xhafo, unë kam çik merak, nuk më pëlqen kur më nxjerrin gjërat nga konteksti. Kam thënë, jo fal, kam thënë, ky e kam përfunduar atë, ka thënë, kjo foto e këtij fëmie, keni parasysh një fëmijë, do mbetet në ndërgjegjën e tij për gjithë edhe si prind, kam thënë. Dhe këtu të gjitha edhe shkarkimet e një drejtori që i shkarkuar 3 ditë përpara, këto komedi këta nuk munden të jenë kurrë serioz. E di pse s'mund ndodhi kjo gjë dhe s'mund të jenë ndjeshëm. Po të ishin serioz dhe ndjeshëm nuk do ndodhte ajo skenë që ishte. Kur s'mund të imagjinoja unë të isha kryeministri i vendit apo ministra gjë më e parë do ndodhte unë do shkarkoja ministrin e brendshëm në çast. Qoftë një polici do sillej në mënyrë kriminale me çfarë usoll? U soll edhe me një prej atyre zonjave ishte edhe police. Edhe e dini që është shpezulluar, a? Po e di. Domethënë qëndrojmë vetëm një trushkullur mund të bëjë që ministri thotë ne e tejkaluam, pra tejkaluam çdo masë edhe çdo nivel sjellje brutale, megjithatë ky e ka pranuar, i ka bërë sjellje brutale, ndërkohë atë zonjë që është atje një zonjë bashorte e single e vetmuar me 2 fëmijë në ngarkim, atje vjen pezulluar nga detyra, ndërkohë që kanë kaluar masën e treguar si kriminal janë sjell. Tani çfarë emri të vënë këtyre? Qoftë doni një emër më të butë, tani të bëj pyetje. Nuk e kam. Jo, s'mund të bëj pyetje. Pyetja ime është kur u prishet me kryeministin deri në këtë pikë. Tu them një gjë tjetër. Me Tu them një gjë tjetër. Mos u shqetësoni fare nga kjo. Nuk shqetësohem, e di çfarë unë kam bërë këtë gjë vetëm. Më kujton rastin e zotit Ylli Manjani, i cili ka qenë jashtëzakonisht shumë i ashpër me kryeministrin dhe në momentin kur Lëvizja Socialiste për Integrim, për çështjet e saj politike, bëri një malaz të re me Partinë Socialiste. Një evitohen analogjirat sepse kemi individualitete shumë të qarta të spikatura, unë, zoti Manjani, juve të gjithë bashkë, secili ka individualitetin e tij. A ju dëmtoni juve Petrit Vasilin në një aleancë të mundshme hipotetike me Partinë Socialiste? Kjo gjë ka qashur. Nuk kam unë mend asnjë. S'kam aleancë me Partinë Socialiste. Unë kam një gjë. Një kryeministër, një gazetar nëse është përballë meje, i cili zgjedh të ketë një gjuhë të caktuar, pra nuk e rrëmban dot etikën e pozicionit të tij. Pra, një kryeministër i cili del vetëm në parlament, në atë parlament që sigurisht mund të rrihet më, sepse thotë ti hani atë gruas time, thotë. Edhe populli është që ai thotë, që ngrihet s'ngrihet. Këto janë të kryeministrit. Gjuhën e komunikimit e ka zgjedhur ai. Nuk di as të ketë etikën e kryeministrit, as vetëpërmbajtjen e kryeministrit, as masën e kryeministrit, as kushtetutshmërinë e kryeministrit. I ka përzën, i ka zaptuar sepse e kam thënë, ishte një term që e kam thënë rëndomun, shkollë paksie e sjell këtë gjë. Anekti, edhe keni parë edhe zgjedhjet e tij ecin nga shkollë paksie, ju keni parë ministra që thon Cervantesin e bën shqiptar. Refuzova ta e bën shqiptar. Keni parë keni parë atë tjetër ai bëlbëzon është edhe i rilindje si ministër. Unë po të qaj një kryeminist do të kisha imponuar që Çajupin e Naimin ta lexoni gjërësisht, sepse me që është pagëzuar si asnjë qeveri tjetër, është vetë pagëzuar si rilindjes, që i cili bëlbëzon sigurisht me nuk kam problemi tek shqipja, është proverbiale shqipe e tij, as të dijet e çalet të greminosura, por dua të them, në tërë këtë sfond, as më shumë dhe as më pak, e kemi përcaktuar ashtu sikur se është. Do thoni ju, është krudo, është e vërtet. Është e vërtet. Çdo gjë që është e vërtet është normale për të gjithë. Nuk është çështja krudo, është çështja e shtimit, përdorimit të një gjuhë agresive në një marrëdhënie që është sa kaq agresive ose e tensionuar politikisht. Nuk kam detyrën të respektoj etika të ndryshme. Unë përdor etikë simetrike me atë që përdor kryeministri. Një kryeministër, po, kam qenë kundërshtar
në të shkuarën time, kam qenë ballë për ballë me Sali Berishën, kur ai ishte kryeminist. Në periudhën 2005-2009, 4 vite gjata opozit. Dhe kam 10 shnime, artikuj të mijë, komentet mia në median shqiptare. Mund të jenë mbi 180 të tillë. Në rast se do gjeni qoftë dhe një përcaktor të vetëm, por kishte për kujdesin e tij, Berisha të mos binde në këto nivele. Po, kam qenë shumë i rreth politikisht, ato pozicion politik kam pas në atë kohë, atë bindje. Ndaja, por në pikpamje etikës sigurisht kisha kujdesin, sepse këtë kujdesi kishte edhe ai. Kam qenë përballë 2004-2005 përballë Fatos Nanos. Ka qenë ai kryeministri i Shqipërisë. Nuk keni asnjë të vetëm. Kishte për kujdesin e tij, ishte një kundërshtar politik, meritonte të atakojë politikisht nga ana ime. Unë mendoja që ishte në drejtën time, ai mund mendonte që ishte në drejtën e tij, por etika ka qenë shumë respektuar. Një vulgar, një kryeministër vulgar meriton trajtohet me atë monedë sikur se sillet. Pyetja e fundit e kalojmë këtë moment përdorimit të gjuhës ashpër. Besoj që duhet ta shpjegonim sepse ishte edhe për qytetarët. Jo, se ka, përse ju tha duhet mos më nxjini nga konteksti. Për shembull kur i thoni rryp në rastin e Juventusit, kur ai krahason kërkesën tuaj me ata që ankohen ndaj Juventusit, me që luan edhe sonte për fitore, ju thoni rryp sepse nuk e mban parasysh që Juventusit e kapën me vjedhje dhe ja hoqën e zbritën e sa mirë që plotësove kontekstin, prandaj se përdori krahasimin më të gabuar, më të trashë. Si bëjmë shkollë paksia e tij është e tillë. Ju doni që unë t'i bëj rebir. Nuk jam antar i Partisë Socialiste i Rilindjes që të them sa bukur e bëre atë të Juventus, ku e gjetë më shefi thonë atë. Ai gëzon në këtë mediokritetin e tij, se mediokri e zgjedh ata që ka për qark, se kanë edhe djem burra gra shumë zonjë në Partinë Socialiste. Po ju dini që ai ka vështirësi të bashkëtojë me ta. Këta që kënaqen me këtë dhe ne e kthejmë në realitet. Ora këta të kënaqen, po ti ky je i vërteti. Që ne ndihmojmë në këtë rast, nuk po e dëmtojmë. Pyetja e fundit në këtë argument, a e vështirëson kjo edhe një herë rikthehem një bashkëpunim të mundshëm, të mëpasshëm, apo Lëvizja Socialiste për Integrim ose ju si Petrit Vasili nuk e shihni fare si hipotetik të gjë? Unë nuk flas në emër të Lëvizjes Socialiste për Integrim, po të them prapë. Okej. Ja opinionin e mirë, Petrit Vasili e ka të përjashtuar këtë gjë. Nuk bashkëpunoni? Sepse që të ricikloj trafikun, të ricikloj krimin organizuar, të ricikloj korrupsionin dhe hajdutërinë shtetërore të Por bashkëpunimi me Partinë Socialiste pa Edi Ramën nuk përjashtohet, sepse është diçka që takon të ardhmës politike të forcave politike. Në mënyrë të prerë, meqenëse unë kam qenë një kontribues i vjetër i Partisë Socialiste. Partia Socialiste dhe Edi Rama janë dy gjëra që nuk kanë lidhje me njëra tjetrën. Nuk kanë lidhje. Kjo nuk është për të thënë një tezë për çështje, e di gjithkush, dhe ai pikërisht pse e di që nuk ka asnjë lidhje me Partinë Socialiste, ka gjetur ta bagëzojë qeverinë e tij rilindje. Ai e di shumë mirë dhe ai ka qenë i vetmi piku ai ka qenë i sinqert në urrëtin dhe në verinë që ka pasur për Partinë Socialiste. Partia Socialiste është një instrument që i shërben atij. I shërben për të plotësuar këto qëllime që ka ai, por nuk e ka dashur Partinë Socialiste. Po ju them dhe ta mbyll përgjigjen time. Ai ka qenë shumë i sinqert që në 93-shën e largët kur kërkon të dalin jashtë ligjit Partisë Socialiste. Tani ju e kuptoni që kjo është hipokrizi, një parti që kërkon të dalë jashtë ligjit ta udhëheqësh, domethënë është një instrument e përdor, dakord, por nuk e lidhe me atë parti. Dakor, kalojmë në përre tjetër të nderuar teleshikues, rikthehemi më njëherë pas pak për të folur pak për protestën dhe mënyrën se si po rakordohen dy forcat kryesore të bllokut opozitar, por dhe një deklaratë që ka dalë sot nga Partia Socialiste dhe në total 25 aleat të saj, që i kujtojnë publikut se me sjelljen e tyre Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim po sjellin politikën shqiptare spektrin e 97-s. Qëndroni me ne, rikthehemi më njëherë pas pak. Rikthehemi sërish në studio të nderuar teleshikues, pas së ndërprerje publicitare do të flasim jemi në këtë bisedë me zotin Petrit Vasili, nënkryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim, folëm pak për raportin e OSB-ut diri, i cili ju jeni referuar sot, pas daljes ambasadorit Boshar të OSB-s në vendin tonë, i cili raport flet edhe për pretendimet tuaja që në 2017 për vjedhjen e zgjedhjeve, folëm pak për gjuhën që ju keni filluar të përdorni shumë e ashpër ndaj kryeministrit. Flasim pak për atë që duket se e çon në një nivel tjetër debatin politik. Partia Socialiste nuk flet më e vetme, por sot ka dalë me 25 parti, total 26 parti, kam listën këtu, shohim dhe parti si Partia Social-Demokrate apo Demokracia Sociale, apo Alianca Demokratike, pse i përmend to sepse janë parti deri diku historike të pluralizmit shqiptar, të cilat janë bërë bashkë dhe thonë se sjellja juaj politike, pra LSI-s dhe Partisë Demokratike dhe grupit opozitar, po sjell spektrin e 97-s
retorika, po e citoj fjalë për fjalë shpika 2 e kësaj deklarate, retorika dhe përdorimi i dhunës prej PD-s dhe LSI-s për qëllime politike tenton destabilizimin e vendit dhe kaosin shoqëror duke na kthyer shumë vjet prapa në të kaluarën me ngjarjet e rënda të 97-98-s. Ju duhet komentim. Nëse keni, nëse nuk e kam shumë të shkurtër koment. Është shumë interesante si deklarat. Kam qeshur vërtet fort me nivelin e budallëkut politik, për çfarë arsye? Po saktësisht jemi në atë pozicion dhe në atë shqetësim madhor që ishte Partia Socialiste në vitin 96 lidhur me problemin e shpërdorimit të votës dhe grabitjes së votës që ndodhin atë kohë. E kujtoni shumë mirë dhe ju. Nuk i kuptoj mirë këta një 20 e ca parti. E kuptoj fare mirë që u shket ky budallëk se s'kan lidhje me as me 96 me gjë se janë thjesht numra, s'kan as lidhje. Po ka ca që janë edhe burra me thinja që kanë ngrënë dhe dru në atë kohë. Pikërisht dhe kanë dalë në rrugë të protestonin pikërisht për votën e lirë. Saktësisht jemi që protestojmë për votën e lirë. Ajo Partia Socialiste për fat keq është ndërruar në grabitqarën e votës dhe ne jemi në front kundër atyre. Çfarë ka destabilizuese? Ku është destabiliteti këtu? Nuk e kuptoj çfarë është ky bullallëk që shkruaj, nuk e kuptoj. Apo dikton një nga këta shkollë pak të rilinjes dhe këta bëjnë sigur as firmat s'u marrin se kanë zgjidhur problemin. Nëse ta marrim me humor se nuk është për tu marrë shumë seriozisht. Zoti Spartak Braush çfarë lidhje ka me Lëvizjen Socialiste për Integrim? Kalojmë te pyetja tjetër. Ta ruajmë seriozitetin, besoj se kemi diskutuar tema shumë serioze. Atëherë një pyetje që ja kanë bërë të gjithë përfaqësuesët e opozitës që kanë qenë në karrikën tuaj këto ditë të fundit, referuar protestës së 16 marsit, zoti Brau thotë që zoti Berisha ka nevojë për viktima. Do të jetë e dhunshme protesta e 16 marsit? Nuk do të komentoj fare, nuk më thotë gjë fare ky individ sa herë ta lidhësh pyetjen tënde me individi nuk kam asnjë minutë sekond kohë për të humbur. Do të jetë e dhunshme protesta e 16 marsit? Keni gjithë ato, keni një seri protestash të opozitës shqiptare me dimension të jashtëzakonshëm. 16 shkurt ishte apo e dhunshme në këndvështrimin tuaj? Shiko, për sa takon çështjet e dhunës dhe të viktimave, mund të pyesni Partinë Rilindjen edhe Partinë Socialiste që ka eksperiencë në këtë çështje. Në të vetmen protestë që kanë bërë në 4 vjet kur ishin në opozitë, në cilën e trajtuan si e trajtuan, aq sa kanë siklet që imazhet e kësaj proteste nuk duan t'u nxjerrin në media. Besoj e mbani mend që ky kryetari i grupit parlamentar në një media tjetër të kolegu tuaj Fevziu, kur dolën pamjet e 20 janarit, kërkonte me padurim të hiqeshin ato pamje. Se kush organizon dhunë, kush çon njerëzit dhe viktima e njerëz, pyesni Partinë Socialiste, nuk ka lidhje me opozitën që përfaqëson opozitën politike shqiptare në vitin 2019. Pra protesta do të jetë paqësore? Si, dakor. Zoti Xhafo, ju them përsëri, kemi bërë, e kalojmë sepse për te fjalëve të mia ecën veprimi politik. Nëse unë s'dua të jo juve, s'kam si duhet të ketë juve. Nëse kanë shqetësim 5 kapsolla dhe që u hodhën nga 5 të ria atje dhe ky shqetësimi për dhunën, unë kam respekt për veten time dhe nuk mund të bie në këtë lloj niveli. Shqetësimi për dhunën nuk është shprehur, shqetësimi për dhunën ka ardhur nga ndërkombëtarët. Po le ndërkombëtarët. Të lutem, kaloj ka ndërkombëtarët. Shikoj, ndërkombëtarët po them një gjë. Ndërkombëtarët po të ishin të mençur dhe të drejtë në arsyetimin e tyre. Unë kam thënë se më referohet sa statuset mia, por nuk më referohet sa të tjera. Po i marr unë tani me që më futen në këtë s'doja të u referohesh atyre. U kam thënë ndërkombëtarëve, po si nuk e citoni një herë ju përdorimin e tepruar të dhunës sipas rezolutës së Parlamentit Evropian të datës 13 mars, përpara të 13 shkurt përpara protestës tonë të 14. Dhe i referoi kujt? I referoi Jelek Verdhëve në Paris. Në rregull? Nuk u citua gjëkundi nga kërkush nga këta ndërkombëtar, ata që ishin në Parlamentin Evropian. Po ai Parlamenti Evropian kishte folur për dhunë. Tani ju jeni gazetar me shumë eksperiencë. Ç'është ndodhi këtu dhe ç'është ndodhi në Paris, ju e kuptoni që s'kishte. Po ajo që ndodhi në Paris nuk ishte nder i Fal. Po them, po le mos e devijot lutem këtë. Ti jemi serioz. Jo, po devijon qëllimisht. Po them. Jo se keni gjetur alibi. Jo, s'kam gjetur alibi fare. Parlamenti Evropian, jo nuk kam gjetur alibi unë. S'është e imi alibia më mik. Parlamenti Evropian e mori shqyrtim dhe tha, ndërmjet çfarë ndodhi dhe çfarë bëri policia, e quajti të tepruar. Nuk e quajta unë më. E quajti Parlamenti Evropian. Në Shqipëri s'ndodhi asgjë. Dhe policët që 5 policë që patën 2-3 probleme, si patën nga protestuesit. I patën nga përdorimi
jo i tepruar, po i përdorimi kriminal i gazet Helmus. Unë nuk jam që flas, unë kam marrur nga i terren dhe kam provuar në veten time. Ai sa u detyrua për të parë policia, ju dini, në historinë e Shqipërisë, ti kërkoi fali gjysmës së qytetit për arsye për përdorim. Dhe ndërkohë që kishte një qartësim shumë të madh rezolut që mjetet cilat duhet të përdoren, çfarë duhet evituar dhe pse të mos ndodhi, pse? Kush ishte thelbi i rezolutës? Përballë policisë nuk ndodhen armiqtë e vendit. Është opozita politike e vendit. Ka ndonjë skenar për kishte opozitën politike të vendit. Trajtimi armiqësor me lëndë helmuse kimike, luftaraket nivelit ulët, asfiksuese dhe me ndikime të mëdha, duke marrë riskun e jashtëzakonshëm që njerëz me sëmundje kronike plot. Në me demonstruesve ka plot njerëz që kanë dhe sëmundje kronike. Mund të linin jetën aty, kujt i leverdiste? Ky trajtim që përballë kanë armiq. Kjo gjuhë, armiqt, kanë dalë armiqt, po na pushtojnë ç'është nga këta armiqt. Cilat që nga këto që kur Partia Socialiste në opozit protestonte, diqte goma rrugëve, ju e dini apo jo, se keni harruar. Bënde 21 janar, bënde ato që donte, ishin legjitime. Bënde çadrat, ju e dini që shpikësit e çadrave nuk ka qenë Partia Demokratike. Ordhia e parë çadrave në bulevard për ditë të tëra që hap kutit ose largo, ju e mani më të parullën e famshme. Të gjitha këto ishin standardet e duhura, në kohën e duhur dhe veprimit duhur. Kurse kur e bëjnë të tjerët, ta janë armiq, ta janë kriminal, ta duhen goditur, duhen helmuar, duhen vrarë. Kjo është jo. Ja, këtë pyetje bëj qytetarëve që u ndjekin ju. Dhe këtu ishte asnjë nga këta europian, përfaqësues nga Parlamenti Evropian, sapo kishin miratuar një rezolut, rezultonte që kishin përdorim aq eksesiv të mjeteve, kjo që shqetësoi opozita. Opozita nuk tërhiqej nga asgjë. Por sa i detyroi të helmonin gjysmën e qytetit, shkoi deri te kotët e diell, një dëmtim masiv i popullsisë, edhe asaj fëminore. Tani këtu që do problemi. Pra këta kanë një mentalitet diktatorial që trajton çdo kundërshtar si armik. Dhe këta kërkojnë patjetër të çojnë drejt radikalizimit çdo lloj problemi. Kaq. Kur godit kryeministria në protestën e 16 shkurtit, policia nuk qelloi me armë. Jam korrekt? Jam korrekt apo? Zoti Xhafo, po tjetë shumë duhet marrim, e di ç'do të bëjmë? Jo, fal. Po që se doni të bëni këtë sfidë, atëherë merrni gjithë ekran që ndajeni, e ndajmë në mes, vëm protestën e 16 shkurtit dhe vëm dhe 21 janar dhe pastaj do të flisnim, se kështu nuk do I kam përjetuar si gazetar të dyja ngjarjes. Në dyja ngjarjet është goditur kryeministria, është tentuar të hyet në kryeministri. I kam parë edhe si gazetar. Zoti Xhavo, unë refuzoj kategorikisht analogji që nuk qëndrojnë. Se si ka filluar 21 janari dhe se si ka filluar 16 shkurti është në sy tuaj. Merrni shikojnë të dyja. Nuk për ligj 21 janarin. Në rregull, kaq. Ata që komentojnë ne nuk kanë asnjë lloj të drejtë. Dhe mënyra se si ndodhi gjithë sjelljet e tyre, sjellje policisë e njërën tjetër, ishin gjitha në sy tuaj dhe e pat. Dhe e pat cili ishte, gjithë çështja ishte sepse u dëmtuar zemra e kryeministit për një kërpudh që u shit për arti. Nuk jam mund këtu të komentoj vanitetet edhe psikopatitë e kryeministit. Se aq që gjithë çështja. Psikopatitë e kryeministit. Mirë, nuk e pyeta për Dhe këtu mbaron, nuk ishte e don. Ishte një, bëj një pyetje. Ju keni parë një protest, kjo u pranua gjithë, plotërisht edhe në Shqipëri. Dimensioni i protestës që i pa shembullt. Protesta më e madhe në Shqipërinë më të vogël. Kështu ishte. Paktën edhe mediat të cilat kanë një antipati të madhe. Jo më mos ju fut fare, po nuk e kam të zgjidhur këtë problemun sepse ju keni qenë objektiv, po media që kanë një antipati të madhe për opozitën, pasi janë të akapëruara nga majoranca, u shtëruan komentet sepse ishin një pjesëmarrje e frikshme. Dhe ju pat që gjithë kjo pjesëmarrje jashtëzakonshme nuk ishte gjykundit bënte me asnjë lloj akti dhune. Dhe u kërkuan publikisht 5 njerëz që kanë bërë ato akte të mbajnë qendrim prej tyre dhe të ndërhynte policia me kohë, edhe nuk ishte sepse mos ta neutralizonte ata 20 vet që ishin aty. Ishte kënaqësi e madhe që të paraqisnin që demonizonin atë, po që s'ta shqetësonte gjikundi dhe as ta shqetëson. Tani edhe një herë, si po koordinoheni? Ka një koordinim sepse ka një koordinim të jashtëzakonshëm. Mbajmë një daljen tuaj publike përpara protestës 16 shkurtit, thatë do të ketë skenar surprizë për 16 shkurtin. Po. Keni përdorur fjalën skenar surprizë. Tani skenar surprizë. Për 16 marsin. Pasi ju pat që nga të gjitha krahët ishte një qeveri e rrethuar e cila u braktis nga drejtuesit e vet dhe ishte gjithë populli i cili në mijëra njerëz cilët në heshtë dhe në mënyrë shumë të paqët qëndruan atje dhe nuk krijuan, ju dini që rreth e për qark, ju kujtoni 21 janar,
makinat e djegura pa fund, apo s'besoj se i ka harruar njeri këto. Se po tjetë, unë brenda një sekundi i nxjerrën celular, se i kam dhe kollaj me gjera, nuk ndodhi asgjë, megjithëse ishte një protestë një 3 herë, 4 herë më e madhe se 21 janari. Edhe një herë, e lam aspektin e dhunës, se po i pyes çfarë mund presi, mund na thoni një kuriozitet, një gjë. Sigurisht do ketë një mesazh shumë të fortë gjithë mënyra se si do demonstrohet, mënyra se si do organizohet dhe edhe mesazhi do jepet. Do ketë folura, do ketë fjalime publike. Do ketë edhe komunikime, kryesisht ideja ka qenë dhe sigurisht skenari përfundimtar është një diskrecion që unë nuk mund ta zbuloj me ju, po sigurisht qytetarët do jenë ata që do jenë protagonistët në sensin e mesazhit. Zoti Basha konsultohet me zonjën kryemadhi për këtë? Po si, intensivisht, besoj në mënyrë të jashtëzakonshme. Për protestën e 16. Jo vetëm, protesta është një moment i caktuar, aksioni politik i përditshëm nuk është vetëm protesta. Sigurisht, po protesta nuk ka dhe aspektin logjistik, ka dhe aspektin mizansken. Ju e keni shumë qartë që ne i kemi, se kemi pasur asnjë lloj vështirësie të organizojmë, jo për thjesht për meritën tonë, por të mira qytetarëve të cilët kanë qenë dhe janë të paduruar që ta demonstrojnë në rrugë një pakënaqësie e cila është mbar popullore në tërë Shqipërinë, nuk është vetëm Tiranë. Duke marrë shkas nga deklarata e zonjës Hajdari, Rudina Hajdari, e cila tha e kam të vështirë të protestoj, tha e kam të vështirë të luftoj për krah një partie si LSI. A mendoni se bashkëpunimi PD-LSI vështirësohet nga paragjykimet, nga qëndrimet skeptike që mund të kenë shumë demokratë se zonja Hajdari në raport me LSI-n? E ndjeni ju këtë në... Isha më i vëmendshëm kur dëgjova vllajën e zonjës Hajdari dhe më kujtoi shumë mirë të ndjerin Azem Hajdari, mikun tim, që ne kam njohur në ditë vështira, dhe më mjafton ato që tha Kiri Hajdari, nuk më interesojnë fare çfarë thotë. E kam dëgjuar këtë argument edhe nga zoti. S'është argument, është realitet. Realitet. Kjo ndodhi në mes të mira njerëzve. Një fakt i rimar si argument edhe nga sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike. Ju mendoni se... Jo, nuk e mora fare në protestën përpara kuvendit. Kjo që ka ndodhur shumë përpara se sa kjo çupa të deklaronte këtë vjersh. Vllai dhe motra nuk familja Hajdari secili ka drejt të ketë mendimet e tij. Patjetër që po. Unë nuk e pyeta të bëni koment për atë që tha zonja Hajdari. Unë thjesht ju thash, a mendoni, a ndjeni ju? Jam pronari komenteve të mia. A ndjeni ju skepticizmin nga shumë demokrat ose nga pak demokrat ose nga asnjë demokrat që të bashkëpunojnë me LSI-n? Apo qëllimi madhor, zoti Shehi ne kam pasur në atë karrige, më ka thënë, ti si është puna kjo puna e bashkëpunimit me LSI-n, thashë ç'është e numrash. Pra, e ndjeni ju si LSI që mund të ketë një ngërç? Shqipëria përballë ka një qeveri që vjedh vota, një qeveri që është bërë njësh me krimin, një qeveri që vjedh brenda natës miliona euro, një qeveri e cila e ka izoluar Shqipërinë dhe ka bërë që për disa vite me radhë mos hapen negociatat për shkak të problematikave shumë kritike që paraqit dhe ka bllokuar, ka izoluar Shqipërinë në Europë. Kjo është vija ndarëse për këdo... Domethënë Edi Rama është e keqja më e madhe se çdo mos pajtim që mund të keni. Kjo është vija ndarëse për këdo që një njeri që do t'i jap ta shikojë me perspektivë të vend, që teci përpara. Sigurisht Bashkimi Evropian është një pritshmëri e lartë për të tërë, sigurisht një hap, një mundësi për dal nga ky izolim ekonomik në radhë parë, përveç se politik po, dhe kushdo që ka e do që vendin eci përpara, ka vendin e tij në këtë front. Pavarësisht nga përkatësitë politike. Ka plot njerëz që marrin pjesë protesta që janë të asnjë partie politike. Janë as PD-s as LSI-s. As Partisë Republikane, as Partisë Lëvizje për Zhvillim Kombëtar, nuk i dua të numëroj gjithë partitë, janë apo Lëvizja për Partia për Drejtat e Njerëzit, apo Partia për Drejtësi dhe Integrim dhe Unitet e tjera parti. Pavarësisht nga këto, pjesën ndërmuese të njerëzve që protestojnë e përbëjnë njerëz që janë pa parti, cilët nuk u del paga, cilët janë pa punë, dhe di për çfarë protestojnë. Kisha shumë dëshirë të kisha cituar këtë status, e kam thënë disa herë unë, po ju pëlqejnë shumë këto anët spektakolare. E dini që Shqipëria është vendi me numrin më të madh të minorenëve që emigrojnë në Europë të pa kontrolluar me prindër? Unë jam prind, unë jam prind. Dhe kur mendoj që 1500 e ca fëmijë nga 7 deri në 14 vjeç, viktima të trafikut të organeve, të telefonimit dhe baby killer, apo të pedofilis,
është 2 herë sa më i lartë se numri i fëmijëve që vinë tillë nga Egjipti, që është 80 milion njerëz. Dhe vendi i parë në mënyrë absolute në Europë për migracionin e minorenëve. Tani kur kriza shkon te minorenët dhe kur 500.000 shqiptarë ikin, sondazhet e Gallupit besoj pranonin, mos pranonin të opozitës, ku 60% e shqiptarëve duhet të ikin. Pra një Shqipëri e cila zhytën dëshpërim, e cila nuk ka shpresë, edhe e cila ka këto shifra, këta parashikonin, se unë kam qenë qeveri me atë kohë. Ta parashikonin në rilindje, bëni kasandën, thoshte 1 milion shqiptarë do ikin kur të hapen vizat, i keni dëgjuar se këto si mohojmë dot, i kanë thënë sheshit. Dhe s'ndodhi asgjë. Bile u duar të kitën fort për mënyrën se si u menaxhua gjitha ajo situatë. Dhe sot ndodh kjo situatë, po kjo ka një emër, ka një përgjegjës. Tani në raport me përgjegjësin, kush është njësh me përgjegjësin rrin atë krah, kush është i shqetësuar që s'do që ti fëmia ti iki, që s'do të mbetet pa bukë, i cili do një vend më të lirë, një vend që asiç e hedh votën ja numërojnë, që nuk i vën pistolet në kriminalet e koka, që nuk vën ata bandat nga do që janë në Shqipëri dhe bëjnë ligjin, kush e do vetë në krahun tjetër. Tu s'ka më çështje partie. Tu është një hall i madh që na ka bërë gjithë bashkë. Diferenca, po më diferenca kemi. Patjetër. Sigurisht që ka individualitete, ka diferenca, edhe brenda partive ka individualitete, ka diferenca, ka mendime ndryshme. Çfarë kush problemi? Problemi është demokracia kështu funksionon. Kur dëgjojmë këngën e këtij, që duhet të thonë të njëjtën mesazh duhet të thonë gjithë. E kanë dëgjuar mesazhin se ju s'ma bët këtë pyetje. Që ata nuk janë parlament se kanë frikë nga reforma në drejtësi, kanë frikë nga drejtësia. E thonë vazhdimisht këtë gjë. Se thonë më, e kanë thënë në fillim. Po se e di pse, se meritojnë ato epitetet që ju them unë që janë dhe shkollpak dhe budallë. Ne themi ç'vishemi nga çdo imunitet. S'kemi imunitet thonë ju. Po jo s'kemi. Se s'kemi më deputet. Se po të ishim imunitet, ata që kanë imunitet e ruajtën sa imuniteti në senat arrestohej. Fal imunitetit. Ha? Është e vërtetë kjo. Ja ne s'kemi. E çfarë frikë kemi nga reforma në drejtësi? Pra hoqim çdo mbretë mirë tha një djalë nga ata që bëjnë meme interesante tha. Po heqim antiplumit se nuk duam të vritemi. Kjo ishte gjithë sarkazma që të tjerët të thanë më mirë se ne. Kjo është demokracia, vetëm një moment, një parantezë, atëherë edhe ajo që thotë zonja Hajdari është pjesë e shprehje demokracisë apo jo? Ndiqeni ju zonjën Hajdari, unë nuk e ndjek dot. Ju ndiqni Kirin. Unë marr mesazhin e atyre që u dhanë emër të dyre këtyre fëmijëve. Dhe mesazhi që vjen nga Zemra Hajdari ka qenë pa pritshmëri me diktaturat apo jo? Dakor. Apo ka qenë ndryshe mesazhi Zemra Hajdari? Kundër diktaturës. Të gjitha formave. Dakor. E një pyetje për festimet e 17 marsit. E dini që janë në festimet e 17 marsit? Nuk e di fare. Di që 14 mars është ditë e verës. Ditë e verës dhe festimet janë në 17 mars. Di që ka një ligj të kuvendit, që ligj të kuvendit të Shqipërisë, duket që e përcakton si ditë feste. Ditë feste do të jetë, por për shkak të shirave, festimet janë në datë 17. Tani po ju pyes, më lini t'ju pyes hapur fare. Është kjo, ju nuk e dini, ju mësova unë, është fakt, i pohuar edhe sot. Më kam dëgjuar këtë bollë, po e thash për ta bërë më interaktive emisionin. Për ta bërë më interaktive, okay. Po çka edhe ju i pëlqen. A është kjo sepse është ka pasur gjithmonë një frikë, një mundësi, një hipotezë, në gjitha format është hedhur si ide, që edhe Partia Socialiste nëse do organizonte kundër mitingje, mund të shonte në një tensionim, se mund të nxjerrë dhe ajo. Po ka bërë mandi mitingje, i ka bërë kaqer, bëri vlorë, bëri fjerë. Takime. I thua ti takim, unë se mandi miting. A është 17 festimet e 17 marsit një mënyrë për të zbehur? Më shikoj, disi 17 marsit, 16 marsit. Jo, është shumë e thjeshtë kjo. Këta budallë në ditë do vendosin që megjithëse 31 dhjetori do bjerë shia, do bjerë borë, ta bëjmë vitin e ri, ta bëjmë në prill. Të këty në këtë hallë Shqipëria. Unë koment për vetëm, unë po edhe një herë. Pyetja ime. Më se su ta bëj komentin unë Endri me alegorinë, metaforën që zgjedhun. E kuptova pyetjen tuaj. Kjo është përgjigje ime për këtë. Kjo është përgjigje juaj. Po. Dakor. Rikthehemi asaj ku e filluam deklaratës së ambasadorit të SBE-ut, në fakt jo për të deklaratën e tij, sesa për atë që ai pohoi, që besoj për shkak të pozicionit e di, atë që di unë, atë që besoj dinë vetë edhe shumë persona të tjerë, nuk keni një vendim për pjesëmarrjen në zgjedhjet lokale. Për bojkot më saktë të zgjedhjeve lokale apo jo? Nuk e di çka thon ky për. Zoti Boshar ka thënë që nuk e ndjek këtë ambasador. Po ju dole ta përdoret tani në reagim, nuk e ndiqni. Nuk kam reaguar ndaj tij. Është interpretuar nga ju, nuk kam reaguar ndaj tij. Kam reaguar dhe kam thënë fjalë për fjalë, tash më citoni korrekt. Për arsye se kryeministri i vendit në disa takime publike ka bërë këtë, andaj këtë po sqaroj si qëndron e vërteta. S'kam referuar gjykundit. Nuk ka asnjë referim. Ka vendim për pjesëmarrjen në zgjedhjet lokale, për bojkot të zgjedhjeve lokale, ka, nuk ka.
Po të kishe vendim bojkot, më përpara se sa unë na kishit përcjell ju gjërësisht. Si do veprohet? Si do veprohet? Si do veprohet? Cila është strategjia? Çfarë ndodh më pas 16 ose pas 17-s, ti lëm dhe festimet e 17-s. Çfarë ndodh? Ato vitin e ri të prillit. Vitin e ri të prillit. Çfarë ndodh në aksionin opozitar? Apo ju jeni do ta keni parasysh para syve tuaj do aksioni do jetë i përditshëm. Edhe shumë intensiv, siç ka qenë deri tani. Dakor. Edhe fundi për ta mbyllur atëherë me pak humor, ju sot do të bëni sigurisht do t'i vëzhdik për Juventusin, me që kryeministri është me Juventusin. Si kam gatruar, Juventusi shumë më i vjetër nga kryeministri, po them me shumë seriozitet, nuk bëj tifo për Juventusin, s'kam bërë ndonjëherë tifo për Juventusin, po një nga fatkeqësitë më të mëdha të Juventusit është që një shoqëri sportive kaq e madhe përdoret edhe për ky nuk e lë rehat që të jetë ashtu simbol sportiv siç është për shumë juventin, që me shumë drejtë duan skuadrën e tyre, se është një skuadër e madhe edhe me një palmares për tu pasur zili, fut hundët ky dhe detyron pastaj që edhe tifozët që kanë bashkëtuar me njëri tjetrin, i fut në një konflikt ku ata s'e kanë pasur kurrë. Fjalë të thëna nga tifozë Interit. Un kam shumë miq tifozë Juventin, po them përsëri, me cilin kemi pas miqësi të madhe, e vetëm herë të cilët ata ka filluar ndjen keq, thonë po ky edhe s'merr vesh se ky ndron edhe xhupat ju e keni parë, vë një herë të një skuadër, herë të një skuadër, nuk është njëri. Si nuk është fede, thonë italianët, si nuk ka bes për në gjash, nuk ka bes për skuadrën. Zoti Vasili, unë ju falenderoj shumë që ishit sot këtu me ne për të marrë disa nga qëndrimet tuaja personale dhe të opozitës ku ju bëni pjesë në perspektive në protestës së datës 16 mars. Faleminderit. Ishte kënaqësi. Nderuar teleshikues, pas kësaj bisede me zotin Petrit Vasili, ju kujtoj se i Ftuari vjen sërish te njëjtën deri atëherë bashkë mirupafshim. Unë jam Endri Gjafo dhe ju keni mundësi të ndiqni programin i Ftuarit çdo të martë të njëjtën në orën 20 për të parë të gjitha videot e i Ftuarit, klikoni në subscribe këtu poshtë.